Marja Lucidit kanë qenë historikisht marje për të punësuar në shtet, militant, krush, kushurin, komshin. Bësh analizën e 1 metër kubi uji, do në analizën ekonomike, 50-60% sa e zëfuqia punëtore. Betet problem niveli ujit patarë, por humbjet janë për shkak të rrjeteve të amortizuara. Zonat e cilat ndërtuan në informalitet dhe pa marrë parasysh infrastrukturën. Vetëm Shqipëri ndërmarrjet e ujësisave mund dalin me humbje. Në asnjë vend botës ndërmarrjet e ujësisave nuk dalin me humbje, janë ndërmarrjet me që shnojnë fitimin më të lartë. Uji është një industri, dhe si çdo industri në thelb të saj ka përfitimin ekonomik. Në rastin e Shqipërisë, qëllimi kryesor është shërbimi i furnizimit me ujë 24 orë dhe ujë të pishëm popullatës. Megjithatë, për të arritur këtë qëllim, kërkohet një performancë shumë e mirë ekonomike, një fushë në të cilën ndërmarrjet e ujësisave në Shqipëri kanë dështuar për më shumë se 30 vite. Në këtë segment të dytë të 31 minuta, do të diskutojmë disa nga problemet kryesore të këtij sektori jetik. Tu duhet ta themi shumë qartë dhe shumë hapur që jemi akoma mbrapa. Sepse në një mas të madhe, për mos thënë 100%, për një mas të madhe, ndërmarrjet e ujësisave në Republikën e Shqipërisë janë pjesë e problemit dhe jo e zgjidhjes, si rezultat i shpërfilljes së nevojave bazë për një ndërmarrje, për të pasur kapacitete teknike dhe burime njerëzore të kualifikuar. Sigurisht që ka pasur një progres edhe në këtë drejtim, por të pamjaftueshëm. Ndërmarrjet e ujësisave kanë qenë historikisht ndërmarrje për të punësuar në shtet, militant, krush, kushurin, komshin, pa pasur parasysh se për çfarë në fakt, janë krijuar dhe duhem të ndërmarrje. Kjo është një pjesë e fjalës së kryeministrit Rama në 21 qershor 2021, vit kur u paralajmërua dhe një reformë të gjithë sektorit, reformë e cila nisi në vitin 2022. E ndërsa këto ndërmarrje janë cilësuar 2 vite më parë si instrumenta punësimi, duket se problemi vijon të jetë i njëjtë. Në raportin e performancës të entit regulator të ujit në vitin 2014, numri i të punësuarve në ujësielsa ishte 5386, ndërsa në 2023-in, stafi është në shifrat e 7602 punonjësve. Në raportin e vitit 2014 të ERU-s, thuhet se brënda 57 shoqërive ka edhe tendenca të rritjes së numrit të punonjësve, shpesh edhe të pajustifikuara. Ndërkohë, për të njëjtën çështje, pothuajse një dekadë më vonë, raporti i ERU-s thot se për vitin 2023, sektori ka operuar me 213 punonjës më pak, por përsëri sektori paraqitet i mbingarkuar me staf të pajustifikuar, që në mjaft raste janë të punësuar pa arsimin dhe kualifikimet përkatëse dhe bazuar në kritere partiake. Në po të njëjtin raport enti regulatori ujit, thotë se në mënyrë të vazhdueshme, ka kërkuar të analizohen holësisht numri i punonjësve dhe pozicionet në organigram për shkrimet e punës, dhe ngarkesa reale për çdo pozicion pune, veçanërisht në rastet ku shoqërit aplikojnë për nivel të ri tarifor, por sektori vijon të jetë i mbigarkuar me staf të pajustifikuar. Dhe kosoja më e madhe në prodhimin e 1 litri ujë për shoqërit është pikërisht fuqia punëtore. Po të shikosh 1 metër kub ujë dhe të bësh analizën e 1 metër kub ujë, do në analizën ekonomike, 50-60% sa e zëfuqia punëtore të kostos, të ujit të prodhuar, nuk po flas i shitur. Por dhe 30-35%, 30% e në më thënë kjo energji elektrike, në të raset kur kemi edhe neve rreth 65% të ujit e prodhoj me energji elektrike me pompa, në gjithë Shqiprin, ngelet shumë pak, për mirë mbajtje, për shpenzimet administrative, për klorin, për pra ngelet shumë pak edhe kjo, le pasaj, por duhet të flasësh për investime, më thënë që nuk bëhet fjalë, duhet pa tjetë ndërhyrje e shtetit edhe vërtet janë arëgjuar para në këtë drejtim. Për vitin që lan pas,
Kostot e punës përbënin peshën më të madhe të kostove totale operacionale, duke zënë 54% të tyre, ku enti regulatori ujit theksonte se numri i stafit të punësuar duhet të jetë në përputhje me nevojat reale që kërkon zhvillimi i aktivitetit normal të shoqërisë. Por si është situata aktuale? Reforma i ka fillimin e saj në maj të vitit 2022, pra kemi parasysh që ai viti 2022 mund mos llogaritet si viti i fillimit të reformës, por do quaja si viti i fillimit të saj vitin 2023, ku nga 58 shoqëri që ishin në sektor, qëllimi i reformës është për 15 shoqëri rajonale, pra të agreguara, dhe në vitin 2023 në sektor operonin 14 shoqëri rajonale ose ujësies kanalizime. Mund të themi që nga raporti i fundit që dhe ne kemi publiku për vitin 2023, i cili është le të them raporti i fundit i certifikuar nga ana jon, vjet re që në vitin e parë ka një përmirësim të situatës financiare të shoqërive ujësies kanalizime, e cila është përkthyer në drejtim të ngulimit të kostove operacionale të këtyre shoqërive. Mund të them që në rang sektori përpara reformës ishte diku në nivelin rreth 90.3% dhe në mbyllje të vitit 2023 rezultoi në nivelin 100.5% mbulimi i kostove operacionale, pra ato që ne e quajmë kostot OM. Kjo sigurisht lidhet dhe me pjesën me ekonominë e shkallës, duke qenë që shoqërit u rajonalizuan, u bën më të mëdha. Reforma në sektorin e ujësies kanalizime realisht ka dhënë impaktet e veta të saj që ka qenë një përmirësim të situatës. Dhe këto mund përmendim disa indikatorë të performancës, të cilët kanë përsur rritje, të cilat janë një nër indikatorë që është kryesor, është indikatorë financiar. Ne kena bashkëpunu ngushtësisht me shoqëritë ujësies kanalizimeve, që këtë indikator, këtë rritje të indikatorit financiar, ta vëmë në shfrytëzim të shlyerjes së detyrimeve, të cilat kanë qenë të prapambetura nga shoqëritë, të cilat janë transferuar te shoqëritë e reja. Dhe kanë qenë goxha detyrime dhe ne kena shlyer goxha shuma financiare të mëdha ndaj detyrimeve të prapambetura. Aktualisht ne kena një kontrat performancet me shoqëritë ujësies kanalizimeve ku i monitorojmë periodikisht për të gjithë hapat dhe hapat që duhet të marrin ata që kjo shoqëri të performojnë në mënyrë sa më të mirë. Në Kosovë, vendi i cili u përfshin nga lufta në prag të viteve 2000, shoqëritë ujësiesave janë në stadin e vetë financimit, edhe pse kanë një bazë konsumatore më të vogël se Shqipëria. Ne vendosëm që të bashkojmë këto ndërmarje, rrëth 7% nga veç ishin më të mëdha, të uheqim të gjitha veprimtarit të cilat nuk përkojnë me sektorin e ujit, të kufizojmë në sektor të ujit, pra, bëhet fjallë për shërbimet ujit, ujësies, kanalizim, dhe më pas të investojmë në stafin e këtëre ndërmarje, të marim nga komuna, të jabartim pronsin e aseteve, sepse tek e fundit uj është pronë e shtetit, po dhe këto prona, dhe tjenë shtetit. A është në nivel komunal, a është në nivel qendror, prapë se prapë e shtetit. Është e thash pse i kemi ikë ase nga aspekti komunës, sepse kemi shku të qendrori, sepse dëshim e bo sa më pak pika hyrse për donacione dhe sa më të mëdha që i thonë ekonominë më të mëdha të shkallës. Qysh në vitin 2000 e kemi pas vendos një synim. Kemi kompani të cilat janë të rritura nga tregu, nga qytetari, dhe janë të vetë qëndrushme dhe vetë financushme. Në këtë aspekt, ma ndek kemi bosh mësë për me arritë këtu. Sfida dhe janë gjithmonë, Të ne, fatë njërësisht, të gjitha ndërmarët të janë vetë financushme në kuptim që të shpenzimet operative i mbulojnë vetë. Nga ana tjetër, nuk duhet të harrojmë që burimet e ujit në Kosovë janë shumë të vogla se mesatarja e rajonit. Ne për dallim nga Shqipëria, kemi burime më të kufizuara ujit në disponim. Në fakt, në krahasim me rajonin, ne jemi diku nga 18% e mesatarës së rajonit në kuptim të ujit të disponueshëm. Ujrat tona borojnë në Kosovë, vetëm 10% vijnë nga jashtë. 90% borojnë këtu. Dhe nuk kemi është territori vogël derisa e krijon një farë lumi më të madh apo liçen, nuk kemi liçen natyror, ato më njëherë dalin, ikin. Edhe bëhen pasuri e shteteve për te nesh. Për ekspertët, problemet në këto 30 vite, për sektorin ujësielës në vend, kanë qënë nga më të ndryshmet. Natyrisht në shumë vite ose gjatë tyre 30 viteve, ka pasur përpjekje nga më të ndryshmet, pra edhe duke bërë një ndërmarrje të madhe, duke
coptuar, duke i rajonalizuar, por që në finale të gjitha këto përpjekje, më mirë themi, kanë pasur si një emrus të përbashkët, pa aftësinë, më mirë themi, ose problematikën e madhe të vendosjes së menaxhimit të këtyre ndërmarrjeve mbi bazamente të shëndosha. Zonat të cilat ndërtuan në informalitet dhe pa marrë parasysh infrastrukturën, të cilat u desh disa vite derisa të fillojnë të bëjnë projekte pilot, janë bërë investime shumë të mëdha dhe nga organizata ndërkombëtare për të asistuar me këto shërbime primare, këto lagje dhe këto qyteza të reja të ndërtuara në periferi qytetit të mëdha. Por nga ana tjetër ndodhi që qyteti vet, pra Tirana, Durrës, si gjithë qytetet e mëdha filluan të dendësohen dhe në brendësi. Ky lloj dendësimi që ndodhi strukturës ekzistuese të qytetit hapi një problem të dytë. Nga njëra anë dendësia e popullsisë nuk arrinte dot infrastruktura e projektuar për Tiranën, për shembull që ishte një qytet me 200.000 banorë, filloi të dendësoheshe nga ky informalitet. Nga ana tjetër stimulimi i zhvillimit të qytetit në brendësi të tij, pra dendësimi nëpërmjet zëvendësimit të strukturave një kaçe, dy kaçe në banesa tet kaçe. Pra nga një familje, nga një çesme, tashmë kemi 20, 30, 40 familje, ndërkohë që depozita e ujit dhe burimet janë po të njëjta. Unë mund të përmendja disa elemente siç janë për shembull njohurit, profesionalizmi i atyre të cilët drejtojnë sistemet e ujësjellësave edhe që janë në shërbim të njerëzve të popullit. Është si thua një makineri apo një makinë shumë e mirë, të cilët po ta ngasi një person i cili është i pakualifikuar, që të themu, dhe që mos të bëjmë krasime, ke kthese parka për ta përplasë. Pastaj ka dhe ndërhyrje, dhe më thënë, pa dashe politike. Dihet për shumë që ndërmarrjet e ujësjellësave gjithmonë mbushen me staf ekstremë në periudhat e fushatave, po ne i kemi çdo 2 vjet. Është e pa shpjegueshme në terma të logjikës ekonomike dhe të zhvillimit të biznesit që me gjithë ristrukturimet dhe riorganizimet që janë bërë ndër vite të këtyre lloj ndërmarrjeve dhe të cilat menaxhojnë në vetvete një aset strategjik siç është uji, që vetëm Shqipëri ndërmarrjet e ujësave mund dalin me umbje. Në asnjë vend botës ndërmarrjet e ujësave nuk dalin me umbje, janë ndërmarrjet me që shnojnë fitimin më të lartë. Ajo që mund të ndodhë është humbja. Në Shqipëri ndodh pikërisht humbja dhe mund të pranohen për momente ose për arsye të caktuara ose në periudha të caktuara ndryshimesh, problematikash, ngjarjesh madhore që ndërmarrë mund dalë me humbje si pasojë e prishjes së rrjetit ose problematikave që mund të ketë, nga shkaqe thash madhore, por është e papranueshme që përgjatë 30 viteve ti të vazhdosh bësh keq të njëjtën gjë. Pas riorganizimit të ujësjellës kanalizimeve në shoqëri rajonale, performanca është arritur disi, por probleme si uji pa të ardhura, i cili është uji që prodhohet, hyn në rrjetin e kanalizimeve, por humbet dhe si pasojë nuk faturohet, e duke mos u faturuar, nuk arkëtohet, duke shënuar humbje në të ardhurat e shoqërive, mbetet aty. Mbetet problem me niveli ujit pa të ardhura, i cili është në nivele realisht larta, rreth 64% për vitin 2023, por kjo vjen kryesisht si rezultati problematike se cila është evidente akoma në sektor ku prodhimi i ujit akoma nuk është i matur 100%. Pra edhe kjo është një problematikë e cila kërkon, ne e rekomandojmë në mënyrë të vazhdueshme dhe kërkon që të jepet një zgjidhje përfundimtare, sepse në momentin që ne nuk kemi prodhimin e matur, rrezikojmë që dhe ato vlera që ne kemi, pra një pjesë i madhe, një pjesë i vlerësuar, mos të jenë ato të sakta. Për vitin 2023, sipas RU, uji i prodhuar nga shoqëritë e ujësjellësave ishte 317.4 milion metër kub, nga të cilat 60% është i matur dhe 38% i vlerësuar. Në qoftë se mund ta dajmë, kemi që të ujë pa të ardhur futen në humbjet fizike, të cilat realisht janë të pashmangshme, nga ne dhe janë të pritshme. Që do thotë humbje fizike? Do thotë që kemi një rrjedhje të tubacionit, ku bashkon dy saracineska ka një humbje. Ka një humbje për shkak të një dëmtimi të infrastrukturës, por humbjet janë edhe për shkak të rrjeteve të amortizuara, të cilat ne po identifikojmë ku janë dhe po hartohen projekte për
rehabilitimin e këtyne rrjeteve. Ma vonë, kemi humbje të cilat nuk faturohen kur shumë familjar ose biznese të tjera, ujin që kanë nuk e, ose gjajnë format e tyre që ta marrin dhe të mos se identifikohet që ne ta faturojmë. Kjo quhet edhe lidhje e paligjshme. Kemi edhe humbjet e tjera të cilat janë më teknike, të cilat janë probleme me macat, me ujmacat, e vendosura në për familjet ose në për biznese, të cilat nuk regjistrojnë mirë, janë për të zuvencuar, shënojnë më pak, dhe të gjitha këta banë që ne mos kemi një faturim dhe një arktim të plot. Si pas të dhënave të deklaruara në 3 muajt e partë të 2024 nga shoqëritë ujësielse, rezulton se uji pa të ardhura vijon të jetë mbi nivelin 30% që konsiderohet një nivel i mirë. Shoqërit me humbjet më të mëdha janë ajo e Vorës, ku uji pa të ardhura arrin në nivelin e 86.4%, e ndjekur më pas nga Vlora me 76.7%, Kamza me 72.7% dhe Saranda me një nivel prej 70.4%. Në raportin e performancës së ujësielsave të RU-s, thuhet se për vitin 2023, vjet re rritja e sasisë së ujit të prodhuar, por faturimi total e rezulton pothuajse në të njëjtat nivele krahasuar me vitin 2022. Prandaj, edhe treguesi i ujit pa të ardhura e rezulton me rritje me 1%. Niveli i matjes për ujin e prodhuar ende qëndron në nivele jo të kënaqshme. Fokusi kryesor i çdo shoqërie rajonale duhet të jetë pajisja e të gjithë burimeve të shfrytëzueshme me aparate ujmatës, pasi saktësia në matje e sasisë së ujit të prodhuar është përcaktues për të arritur një nivel të ujit pa të ardhura sa më të besueshëm dhe sa më afër realitetit për çdo sistem furnizimi. Po le të shohim një shembull të matjes së ujit të prodhuar në një shoqëri rajonale, si është ajo e Gjirokastrës. Kjo shoqëri mbulon Gjirokastrën, Tepelenën, Kulcyrën, Përmetin, Libohovën, Dropullin dhe Memalian. Në bashkinë Gjirokastër, uji që prodhohet matet vetëm për qytetin e Gjirokastrës, ndërsa në 30 pikat e tjera që furnizojnë me ujë fshatrat e kësaj bashkie, uji i prodhuar nuk matet. Ndërkohë në bashkinë Tepelen, nuk rezulton asnjë matës i ujit të prodhuar. Situata e ngjashme është në të gjitha bashkitë që mbulon kjo shoqëri ujësielsi, si Përmeti, Libohova, Dropulli, Memaliaj dhe Kulcyra. Në tre dekada, premtimi për ujë të pishëm 24 orë është një premtim i cili nuk është mbajtur nga asnjë prej qeverive shqiptare, edhe pse nuk duhet të ishte një premtim, por një detyrë. Një mirë menaxhim i këtij sektori është i etik për të garantuar një prej të drejtave themelore të njerëzit, ujin. Në mënyrë që të sigurohemi që uji 24 orë të mos vijojë të jetë një premtim elektoral edhe për dekadat e ardhshme.